thonë që si është zakonshme. Êshtë interesantë se Albin Kurti edhe pashpundorët e ti nuk i përdorin kur konceptet njërë të rasishme, edhe termi luft hibride është përdorë nga është përdorë dhe nga mimoza në postimin e saj pashku dhe disatë të tjerë postime sot që i kom pa. Po lufta hibride është një koncepti cili është zhvillu ma tjepër me luftën e Ukrajinës, me invazionin e Rusisë në, Rusis në Ukrajinë, ku Rusia ka bën një luft hibrid, po bën një luft hibride. Qof me informata, qof me kontrolimin e lajmi, do të bën një luft edhe mediatike në të informacionit, po është dhe një luft të renit. Ajo që më ngonë në këtë shpegim, luft hibride, ku shë e bën luftën e të renit këto, me që këta po bën një luft me informacione, do të dhëmë. Po, në anën tjetër, me që lufta hibride dhe gjithë kjo lidhet me sulmi në Banjska, gjithë shka ndër aty. Në më thonë, se pas Banjska është dyqysh një loj uh, këthim, një, një loj, si me thonë, pikë këthese në, në, në politikën, politikën e Kosovës. Dhe si duket, opozita, le temi opozita, zërat opozitar, zërat kritik, dëshirojnë edhe këta, ta dërgojnë, si me thonë, ujën të kë lufta hibride dhe kritikën të kë Mitrovica, veriju Mitrovicës. Sa i përket luftës hibride dhe informacionë, të në kam një përvoj dhe kam paket filme dhe maherë. Dhe më thënë, unë kam një në Macedoni, kur ishën të famshme bombat e zajivit, dhe kam punu në media dhe kina për cilë. Dhe filmin e plasjes se këtyre bombave të një pas një shme, e kemi pasje si është villuaj e strategia. Po një pyqe që është tru gjithmonë atje, dhe ka pas pasoja kjo, që të besoj që duhet të shtrotë dhe këtu është, pre nga vinë këto përgjime. Bomba prej kush... K kjo është gonto. pjesa e dytë kër është publikuar herën e parë. Uh, uh, një pjesë e bisedës janë shtruar këtë pytje, kush... Jo, me ja, po të i kalot letësish kë pytje shpesh, po të i kalot se video. momentin që një gazetar, një medium, e publikon një përgjim të til, automatikisht e delegitimon kritikën e ti për këtë publikim. Që ka përdo me thonë? është se, a është qëlimi një mediumi për shembul të merët me përgjime, të plasoj përgjime, të plasoj përgjime pa të regu rolin e këti përgjimi dhe funksionin apo të mirën sociale që kam jasilë shëshnis. Ne kemi përnu në gazetari dhe kërë e bëm një lajnë për shembol, që dikush kritikon të shanë ty në shkojme marë mendimin e, për ty të tjetëri. Të të Nuk është hera parë që e publikon përgjime, afera më më dhe ka qena e, e, e një ufsi afera po... pronto, do të thotë jemi mësuar tashmë me nuk këtë jen, loj. Nuk jënë shumë këto, do me thonë Kosovë është afera pra të pak janë në Kosovë, po mund bëm përshtypja dhe personajë pëse Mimoza Kusari Lila, do me thonë, ashtë pëse targetot edhe Mimoza Kusari Lila, besë që dhe kjo ka, e ka një shpegim, do shtavim në emision pak ma vonë, e diskutojmë edhe këtë. Mirë po, ajo është kam shqetson mu mas shumë ti, a është uh, rëzikë komtarë, si apo cenotë, sigurje komtarë, këtë do të thonë organet e rendit. Mirë po, ajo që më frikson mua mas shumëti, dhe më shqeson mas shumëti, është një farmyre, një loj pushteti ca këtu, po në survejon neve për mes, për gjimeve. Dhe thonë, gjdo kush, sot neve mund të të me në kërcnu, me privacin ton për të zbulu, letëtemi sekrete... E ndi nuk ditë, a është përgjem, apo është incizim nga pala, nga njëra pala, në këtë rast... E, si minqe, e si po vim të kjo pyt, të kjo ja ka kjo pyt, të kjo pyt, të nëse pyt, të kjo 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 nuk bën, nuk këndo shtë këtë fushën e luftës i bride. Luftës i bride dhe sigurisë nacionale. Mirë, po në qovë se ata e kanë incizuar vetë dhe kam bësh këpujtje në gjitje. Dhe më thonë, ne, ne simë si publik, unë vetës si jam informuar qartë për autenticitetin e kësaj video, apo këti përgjimi, apo video inqizimi, si po i thajmë ne. Dhe më thonë, akoma se kemi dhe gjutë të plotë për ta apasë e si është. Na që punojmë ka pak media, e dimë si bënë edhe në gjithë të shkëpurtjet. Këto që, sh, që shka ndohë, ashtë... Ta ashtu, shmë dhe me dhe inteligencën artificiale, është e Mu mundë bërë gjithë shka po nuk i dim ende, ajo spaku si t'inglante, duke mi aftu shumë natyrë kështu si bised, por edhe mund do t'jetë, nuk e dim. Do me thaj, nëse ska, tha s'ka përgjim edhe publikim, përgjimi është është krejt në regull, do më thonë është në regull, besoj që përgjime ka institucionet, shërbimit e ndryshmit inteligencës të bëjnë këto punë. Mirë po, mbi të gjitha, plasja këture bomove, le themi, në ne dinë Macedonisi ka shkukja, ka shku me një pikë caktume ku publiku është mahnit me këtë debilizmin e politika me Macedonini dhe qëfar kam bërë ato. Më vonë, ka njës një proces, ka fillu një proces fenomen shëshënor në glorifikimin e hipokrizis, gjithë kushë ja ka bërë rafrë gjithë se cilit, dhe krejt në fond, shëshënje ka shku në një indiferencë totale dhe mos besim të shkashëm në dajgjdojnë institucioni. Dhe kjo në fund e ka prish paktin social në shëshënje që mund të ashojmë edhe Mund të ashojmë këtë kët film edhe këtu, këtu në oh, Kosovë. Ja, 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 ja. Gjë që herët ka filuar, ku përshof sa herët ka filuar, këj multishtresimi i kritikës, letemi sulmeve që shpondot, se ka një strategi këtu, shi jo që është në loj strategie, gjë që krijimi i tjetrit të qenit me Serbim, Dhe, në grimi, sërbin, kresir, dhe medik, një grimi kryesër, shëllimi me dhe një grimi është mitologi fetare, kryimi idealit të këtjetëri. Mirë po, kjo e bom pacjen të negociushme se pa po që e në shte brisht, ne jemi akoma në luft, po, për një moment, jemi të pauzu në pa po dhe lufta mund në këthehet rrishtazi. Kjo dhe me thane, kërion këtë tyri okay. në paktit sosial. Urnë